Zotit Çeku, atëre, çfarë konkretisht ka ndodhur? Për çfarë kërcënimi bëhet fjalë? Janë mesazhe të cilat janë dërguar edhe në hapsirën publike të rrjeteve sociale, të profileve, por edhe private, të cilat përmbajnë, do më thënë, fyrje, gjuhë të urrejtjes, por edhe kërcënime direkte. Si pasojë asaj çfarë ka ndodhur, reagimi që kemi pasur si institucione dhe si shoqëri, në raport me aktin skandalës të ekipit të futbolit të Serbisë në botërorin e Katarit, me një flamur i cili nuk ishte vetëm simbol nacionalist, por më tepër një veprim shovinist, një pretendim i qartë pushtues, një aspirat territoriale e Serbisë në raport me Republikën e Kosovës, Shtetin e Pavarur të Kosovës, dhe pas këtyre reagimeve dhe sensibilizimit të opinionit botëror, përfshi edhe FIFA-n, dhe nisjes së procedurës disiplinore ndaj Serbisë, si pasoj erdhën edhe këto mesazhe me përmbajtje shumë problematike, e cila për hir të vërtetës nuk është diçka e re, sepse gjuhë të tillë ekstremiste nga Serbia ne kemi pasur edhe në kaluarën, dhe këtu targetohen edhe zyrtarë të shtetit të Kosovës, edhe intelektualë publike, edhe shoqëria civile, edhe mediat edhe të tjerët. Për mua është vetëm edhe një manifestim, edhe një dëshmi se shovinizmi serb në fakt është rreziku më i madh për paqen, stabilitetin dhe demokracinë në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Dhe kjo është edhe një dëshmi që pa u shliru nga ky lloj sentimenti, pa u demokratizuar Serbia, po u shkëputur nga ndikimi dhe influenca ruse, vështirë se do të kemi paqe dhe zhvillim në rajonin tonë.